Ekziston një çast, pikërisht ai çast kur dita fillon të lëshoj frenat e saj. Kur drita e diellit nuk është më e ashpër dhe e prerë si gjatë mesditës, por bëhet diçka tjetër, diçka më e butë, më e ngrohtë, si ngjyra e mjaltit të tretur në ujë të ngrohtë. Është çasti kur qielli ndryshon mendim, kur horizonti merr ngjyra që nuk kanë emër të saktë në asnjë gjuhë, sepse janë shumë të holla, shumë kalimtare, shumë të ngjashme me ëndrat për t'u futur në fjalë. Ti je atje, je në bregun e detit. Nuk di si ke ardhur. Ndoshta ke ecur për një kohë të gjatë nëpër rrugë të ngushta, nëpër pyje me hije të dendura, nëpër ara ku bari që i lartë dhe era kishte erën e barit të prerë dhe tokës së ngrohtë. Ndoshta ke ardhur drejt për drejt, pa e ndjerë distancën, sikur deti të kishte vendosur që sot të jetë pranë teje dhe të kishte ardhur ai vetë drejt teje, duke u zgjatur si një dorë miqësore në përhapësirë. Kjo nuk ka rëndësi. Ajo që ka rëndësi është se tani je këtu, dhe nën këmbët e tua ndihen kokrat e imta të rërës. Rëra është e ngrohtë, jo e nxehtë. Ajo nxehtësi e pasdites që digjet dhe të bën të vraposh drejt ujit, por e ngrohtë me atë ngrohtësi të venitur, të qetësuar, si ngrohja e disa orëve të diellit ruajtur brenda çdo kokre të vogël. Kur vendos këmbën, rërat se don lehtë, formon pak një grop rreth gjurmës sate dhe mbyll syt për një çast, sikur të dojë të mbaj mend. Ec ngadalë. S'ka asnjë nxitim sonte, asnjë destinacion i caktuar, asnjë orë që të pres. Vetëm kjo vije gjatë e bregut, vetëm ky hapësir i hapur para teje, vetëm deti dhe qielli dhe ti, të tre bashk në atë çast të veçantë, kur bota vendos të marrë frym ngadalë. Çdo hap që bën, dëgjohet me atë zë karakteristik, krushk, krushk, i rërës nën thembra, i rërës nën gishtërinë e këmbëve të tua të zbathura. Është një tingull tepër i qetë, tepër i thjeshtë, por ka diçka në të që e bën zemrën të lëshoj pak, sikur bota e madhe dhe e zhurmshme ka mbetur diku prapa, pas asaj dune të fundit, pas atij kthese ku deti u shfaq pa pritmas dhe tha: "Ja ku jam." Shikon nga e majta, bregu vazhdon, drejt e drejt, me rërë të verdh të zbutur deri në atë pikë ku syt nuk arrin më. Pastaj shikon nga e djafta, e njëjta gjë, bregu që shkon dhe shkon, si një faqe libri që nuk ka fund. Horizonti si diçka e treguar nga larg, por ka lëvizur poshtë, ka ulur kreon, si dikush i lodhur nga një ditë gjatë pune, i cili tani vendos të ulet dhe të pushoj. Qëndro këtu, me këmbët gjysmë në ujë, dhe shiko këtë zbulim. Qielli është i gjallë. Kjo frazë duket e thjeshtë, por nuk është. Qielli mbrëmjet pranë detit ka jetën e vet. Ka shtresa, shtresa gjyrash, shtresa drite, shtresa era. Sipër është blu e thellë, pothuajse e zezë ku mbrëmja ka arritur më herët, ku yjet do të shfaqen së shpejti si pika drite të ndezura një nga një me durim. Poshtë asaj shtrese të thellë blu, vjen violeta, e butë, e lehtë, e pabesueshme si ëndër. Pastaj vjen roz, pastaj portokalli, pastaj ari, pastaj ai verdhi zbeht tepër pranë horizontit, dhe pastaj horizonti vet, ku qielli prek detin dhe bëhen një. E sjell frymën ngadalë, thirri frymëmarrje, thirri meditim, thirri thjesht çlodhje. Quaje si të duash, por ti e bën. Thith ajrin e kripur të mbrëmjes ngadalë, e mban një sekond dhe pastaj e lëshon. E ndjen si gjoksi zbret, si supet bien pak, si muskujt e qafës ndihen pak më pak të tensionuar. Përsëri, thirr ajrin, mbaj, lëshoje. Deti vazhdon bisedën e tij të qetë, val pas vale. Shh, shh.
Ka diçka hipnotike në këtë ritëm, diçka që merr mendjen dhe e dërgon diku tjetër, jo larg, jo në një vend të rrezikshëm apo të huaj, por diku brenda vetes, në ato dhoma të qeta që zakonisht nuk i vizitojmë gjatë ditës, kur jemi të zënë, të ngutshëm, të shpërqendruar. Uji është ngrohtë ftohtë, ka 2 temperatura dhe e ndjen të dyja. Sipërfaqja është e ngrohtë nga dielli i ditës, por poshtë, kur rrjedhat e thella kalojnë, ka pak freski. Kur valët vinë mbi këmbët e tua, ndjen fillimisht ngrohti, pastaj freskim, pastaj sërish ngrohti, kur uji tërhiqet dhe bie mbi rërën e ngrohtë dhe nxehet sërish. Disa guralec të vegjël ndodhen rreth këmbëve tua. I ndjen me gishtërinë e këmbëve, të rrumbullakosur, të lëmuar nga vitet dhe vitet e ujit, që i ka rrotulluar, i ka fërkuar, i ka sjell afër birrit dhe i ka larguar. Çdo gur ka historinë e tij, ka formën e tij të veçantë, ka ngjyrën e tij, disa të bardhë si qumshti, disa të errët si nata, disa me vija të trasha, disa të spërkatur me pika çuditshëse. I ngre njërin, e mbush në je i shtrirë plotësisht, toka nën ty, qielli mbi ty, deti anës teje, mbrëmja rreth teje. Frymëmarrja vjen vet, nuk duhet ta planifikosh, nuk duhet ta drejtosh. Thjesht hyn dhe del, ngadalë dhe ritmike, dhe me çdo frymë të nxjerr, ndihet si diçka tjetër lëshon, pak nga shpatullat, pak nga gjoksi, pak nga ijet, pak nga fytyra. Sikur çdo frymë merr me vete diçka të padupshme, lodhje, mendime të panevojshme, shqetësime të vogla, dhe i largon larg, drejt horizontit, drejt ujit të madh, ku ato treten dhe zhduken. Qielli mbi ty është bërë bukuria e tij e plot. Violeta e thellë ka zënë vend, dhe brenda saj janë yjet, jo 1, jo 2, por 10, 100, me çdo minutë të kaluar janë më shumë. Çdo yll është një pikë e vogël e bardhë e qëndrueshme në rrjedhjen e ngjyrës. I shikoni vetëm për pak para, sa syt të dojnë të mbyllen sërish. Valët. Shh. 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 E dini si tingëllon deti kur nata vjen plotësisht? Ka ndryshim, jo i madh, jo dramatik, por i perceptueshëm nëse je i vëmendshëm, nëse ke heshtjen e nevojshme brenda vetes për ta dëgjuar. Ditën, deti ka konkurrencë, tingujt e njerëzve, tingujt e motorëve, tingujt e gjithë zhurmës njerëzore. Deti lufton pak, ngre zërin, është pjesë e një simfonie të çrregullt. Por natën, kur gjithçka tjetër hesht, deti merr fjalën e tij plotësisht. Nuk ngre zërin, përkundrazi, e ul, sepse heshtja rreth tij ja mundëson. Dëgjo, je i shtrirë dhe dëgjo vetëm këtë. Valët vinë nga disa distanca. Ato të largta kanë zë të ulët, pothuajse si murmuritje, si dikush që flet me vete. Ato të afërta, ato që arrin bregun dhe shpërndahen mbi rërën e lagur afër teje, kanë zë pak më të qartë. Shh. Shh. Por të gjitha janë të buta, të gjitha janë qetësuese, të gjitha janë pjesë e asaj frymëmarrjeje të madhe të detit. Pastaj ka heshtja midis valve. Dëgjoje edhe atë. Deti vazhdon. Deti nuk ka ditur kurrë për ankthin tënd të asaj dite. Deti nuk di asgjë tjetër veç se lëvizjes së vet. Lëvizjes ritmike, lëvizjes me ritme lunare, me vendje erësh. Deti është para teje, si dëshmi se jeta ka ritmin e vet dhe mund të besosh atë ritëm. Ndjere si frymëmarrja juaj bëhet më e ngadalt. Nuk keni luftuar, nuk keni menduar, vetëm keni shtrirë dhe dëgjuar dhe shikuar yjet, dhe frymëmarrja ka bërë atë që di të bëj, kur sistemit nervor nuk i thuhet të rri gati. Ngadalsohet.
Gjoksi ngrihet dhe zbret me lëvizje të ngadalta, si batica e vogël. Trupi ndihet i rënd, me atë rëndes të mirë, rëndes të qetësisë. Ndjere çdo stres të trupit, fillon nga koka, ballore e çlodhur, muskujt të qepalve të lirë, nofullat pak të hapura, goja nuk është e mbyllur me forcë, qafa e zgjatur, e çlodhur, shpatullat të rëna, të çliruara nga ajo ngurtësi e vazhdueshme e mbajtjes. Gjoksi lëviz vet, pa ndërhyrje. Beli prek rërën ngrohtë. Krahët si deg pemësh të rënë rreth trungut, pa forcë, pa tension. Gishtërinë e dorës, pak të shpërnar, pak të ngritur nga kokrat e imta të rërës. Këmbët të gjata dhe lira. Çdo stres e trupit ka pranuar. Çdo stres thot, mirë, mirë, unë jam këtu, jam i mirë, mund të pushoj. Edhe mendja, ajo e pamundura, ajo që zakonisht nuk qetësohet kurrë, edhe ajo ka filluar të bëhet si sipërfaqe e qetë e detit sonte. Jo e bosh, sepse asgjë nuk është kurrë plotësisht e bosh, por e qetë. Mendimet, nëse vinë si ato guraleç të vegjël të hedhur në ujin e qetë, krijojnë pak valza, pastaj uji kthehet qetë, pastaj valzat e fundit gjithashtu triten dhe uji bëhet pasqyrë sërish. Guralec të vegjël mendimesh. Uji qetësohet. Yjet mbi ty dridhen lehtë. Por sonte, kjo e di me trupin, jo me mendjen. Era e natës ka diçka të ftohur të ngrohtë, diçka me thellësi, diçka si toka e thellë në detin e madh. Ka aromën e algave jo të kalbura, por të gjalla, ka aromën e ujit të hapur, ka diçka të lirë dhe të hapët si horizont. Kur kjo erë kalon mbi fytyrën tënde, mbi ballin, mbi hundën, mbi buzët, ndihet si shtrëngimi butë, si prekje e padukshme, si dikush që fshfërin diçka të ëmbël pranë veshit tënd dhe pastaj largohet para se ti dëgjosh fjalët. Flokët lëvizin lehtë, buzët ndihen pak të ftohta, pak të kripura, hundët hapen dhe thithin, erë deti natën, erë rëne e ngrohtë, erë qielli të hapur. Çdo frymë e thithur ka aromën e qetësisë, ka aromën e lejimit, ka aromën e jam mirë, jam këtu, jam i sigurt. Trupi ka filluar të ndjej ftohtësinë e lehtë të natës mbi lëkurë. Krahëve ndjejnë pak të akullt dhe kjo ftohtësi e vogël, e lehtë, është reale dhe e këndshme, nuk shqetëson, sepse poshtë rëra akoma e ngrohtë dhe gjithçka tjetër ka atë balancë të përsosur midis freskut të natës dhe ngrohtësisë së tokës. Mund të çar pak, ta mbledhësh veten, ta kapësh pak ngrohtësinë, por mos e bëj tani. Rri këtu edhe pak. Lëre ftohtësinë e lehtë të kujtoj se je këtu, se trupi yt ndjen gjëra, se je gjallë dhe i pranishëm në këtë moment. Ndoshta mbështille pak krahëve rreth vetes, jo si të ftohtit, por si përqafimi vogël me veten. Krahët tënd të majt mbi gjoks, krahët tënd të djathtë poshtë. Ndjeje gjoksin tënd ngrihet dhe zbret nën krahun tënd. Kjo rritje dhe zbritje, frymëmarrja jote, gjallëria jote, prania jote. Deki nuk ka ndryshuar, deti është akoma atje, me ritmin e tij të vjetër, me valët e tij, me zërin e tij. Do t'jetë atje kur të zgjohesh nesër, do t'jetë atje pas shumë vitesh, do t'jetë atje pa ty dhe para teje. Kjo qëndrueshmëri, kjo besueshmëri e detit, ajo nuk është e frikshme, është qetësuese si zëri i dikujt. Ka momente kur mendja, kur shtrihet dhe lëshon, sjell jo shqetësime dhe detyra, por kujtime. Jo kujtimet e forta dhe të dhimbshme, jo ato kujtime që ta shtrëngojnë zemrën, por kujtime të buta, si ato qipa drite që shfaqen mbi ujë kur era i luan pak sipërfaqen. Momentale, të ëmbla, të buta. Ndoshta kujtime nga fëmijëria. Hera e parë kur ke shkuar pranë detit, ishe i vogël.
Këmbët e tua, kaq të vogla, kaq të reja, kanë ndjerë rërën për herë të parë, dhe ka qenë çuditërisht e madhe kjo ndjesi. E gjitha jo rër, i gjitha i ujë, i gjitha i horizont. Ndoshta ke vrapuar drejt për drejt ujit, pa menduar, si instinkt, si thirrje e lashtë, dhe uji i ka zënë këmbët dhe ke ndalur të befasuar nga temperatura, nga lëvizja, nga jo ndjesi e reale dhe fuqishme. Ose ndoshta ke qëndruar tek bregu fillimisht, i ngurruar, i frikzuar pak nga madhësia e tij. Deti nga larg duket i qetë, por nga afër ka të lëvizje të vazhdueshme që të bën të kuptosh se është gjallë, se është diçka shumë më e madhe se ti, se ka jetën e vet pavarësisht nga ty. Kjo mund të ketë qenë pak shqetësuese atëherë, fëmijë. Tani nuk është, tani e di, tani e njeh detin, ose ndoshta jo plotësisht, sepse kush mund ta njoh plotësisht detin, por e njeh sa mjafton për të qenë pranë tij me rehatësi, sa mjafton për të mos u frikzuar prej tij, sa mjafton për të ndjerë se ky është një vend ku mund të jesh i qetë. Kujtim tjetër, muzikë mbrëmjeje pranë detit me njerëz të dashur, ndoshta familja, ndoshta miq të vjetër, ndoshta dikush i veçantë. Zjarr i vogël ndoshta, apo thjesht batanike të shpërndara mbi rër, zëra të qeshur, erë ushqimi të gatuar, yjet mbi, deti anash, ndjesia se ky moment duhet të mos mbaroj kurrë. Natyrisht ka mbaruar, çdo moment mbaron, por qëndroi brenda, u ruajt si ai guraleci vogël i gdhendur nga uji, si diçka e marrë me vete pa e ditur. Tani e mban ende. Nëse do ta gjesh, e ke atje, pak thellë, pak prapa, si diçka e fshehur me kujdes. Shh. Shh. Deti sonte të jep edhe një kujtim, jo nga e shkuara, por nga tani, nga ky çast, nga kjo mbrëmje. Kjo do të bëhet edhe ajo kujtim. Do të vi ndonjëherë, ndoshta shumë në këtë natë. Ndoshta e ke parë, pa e parë. Ndoshta syri yt e ka regjistruar pa të informuar mendjen. Guraleci bardh, ndoshta i vogël si gishti i vogël i fëmijës, i lëmuar nga vite e vite valësh. Ka bërë udhëtimin e tij të gjatë. Ndoshta ka ardhur nga thellësia e detit, i lëvizur nga valët, i hedhur mbi bregje dhe tërhequr sërish, derisa ka arritur këtu, pranë kokës sate, pikërisht kjo mbrëmje. Çdo gjë ka udhëtimin e vet. Shh. Shh. Nëse do t'i hapje syt tani, jo ke nevojë, por nëse do të shihje qiellin me yjet e tij të pafund dhe midis atyre yjeve, si gjithmonë, kur nata është e pastër si kjo, do të shihje rrugën e qumshtit, atë shirit të zbehtë dhe të bardhë, si mjegull e shpërndar në përqiell, si rrugë të vjetër të gjerë, si lum i madh i dritës të rrjedhur në përhapësirë. Rruga e qumshtit është yjet e galaktikës sonë, yjet shumë larg për t'i parë individualisht, por kaq shumë sa bashk bëjnë këtë shirit të dritshëm. Kur shikon e të shirit, ti shikon brenda galaktikës tënde, brenda shtëpisë tënde kozmike, dhe ndihesh, nëse lejon, si pikë e vogël por e pranishme brenda saj, si kokra rëne mbi bregun e galaktikës, si gjë e vogël por e vërtet. Rojtari i natës nuk je ti po fle, ose gati po fle. Rojtarët e natës janë yjet, janë valët, janë tingujt e ndjerër të botës natyrore. Ata do të rrinë zgjuar, ti mund të pushosh. Kjo leje për të pushuar, kjo leje për të lëshuar roje, kjo leje për të thënë, bota do të vazhdoj pa mbikëqyrjen time për pak orë, dhe kjo është mirë, dhe unë mund të lëshoj, dhe mund të fle. Leje. Shh. Shh. Ka dallim midis valve të ujit dhe valve të gjumit, por ngjajnë. Të dyja vinë prej horizontit, të dyja vinë ngadalë, të dyja kanë ritmin e tyre, të dyja të mbulojnë pak e pak.
Valët e gjumit vinë tani. I ndjen si ngrohtësi që fillon nga thellësia e trupit dhe del në sipërfaqe, si valë termike. I ndjen si peshe ëmbël që shtohet ngadalë, mbi qepalat, mbi gjymtyrët, mbi mendjen. I ndjen si frymëmarrja jote e çon pak thellë poshtë, dhe çdo frymë e nxjerr të çon edhe pak më thellë. Thith, mbaj, lëshoje. Thith, mbaj, lëshoje. Thith, mbaj, lëshoje. Çdo frymë të çon pak thellë, çdo frymë të afron pak me gjumin. Rëra nën trupin tënd nuk është vetëm rër. Nëse do t'i fusje duart thellë, do të gjeje shtres pas shtrese. Rër e imët sipër, pastaj pak më e trash poshtë, pastaj guralec të vegjël, pastaj ndoshta shell fragmente. Guaska të thyera dhe të bluara nga vite ujësh, fragmente të bardhë si kristale të vogla, fragmente të verdha, fragmente roz shumë të zbehur. Guaskat. Çdo guask ka mbajtur brenda dikë. Gafore të vogla, molushqe, krijesat e qeta të detit të cekët. Ata kanë banuar brenda guaskës, e kanë mbajtur shtëpinë e tyre mbi shpinë, ose e kanë qenë vetë shtëpia, dhe kanë ecur në përfundin e detit me ngadalësinë e tyre karakteristike, duke u shqyer, duke u fshehur, duke jetuar jetën e tyre të vogël dhe të plotë. Pastaj janë zhdukur, siç duken të gjithë, dhe guaskat kanë mbetur. Valët i kanë marrë, i kanë mbuluar me rër, i kanë hedhur mbi bregje, i kanë bluar ngadalë, dhe tani janë pjesë e rërës kuti i shtrirë. Ka diçka shumë të qetë në mendimin e ciklit. Krijesat jetojnë, bëjnë shtëpitë e tyre, largohen, dhe shtëpitë treten ngadalë, duke u bërë pluhur ujë dhe rëre. Dhe rëra mban të tjerët, dhe nga ajo rërë rritet diçka tjetër, dhe cikli nuk ndalet kurrë. Cikli vazhdon gjithmonë. Cikli është vetë jeta. Je edhe ti pjesë e ciklit, jo me trishtim, jo me frikë, me gëzim, pjesë e diçkaje shumë më të madhe, shumë më të vjetër, shumë më të bukur se çdo tregim i veçantë i ndonjë individi. Je pikë e shkëlqyeshme e vazhdueshme. Valët sjellin guaska të reja mbi bregje çdo natë. Diku pranë teje, ndoshta disa metra, ndoshta disa centimetra, valët sosin sonte guaskën e tyre. Një guask të vogël roz të zbehtë, të lëmuar, të plot gishtave, me dritën e hënës mbi shpinën e dorës. Ka diçka tepër të qetë, tepër të butë, tepër të vërtet në këtë imazh. Dorën nuk e lëviz, qëndron aty ku është, e hapur, e lirë, mbi rërë, nën hënë. Era e lehtë kalon sërisht. Thien e barit afër kokës lëvizin, dridhri e madhe lehtë, si lavdërimi vogël. Pastaj, eraja sillet pak tjetër, rreth gurit, rreth bimëve bregdetare. Sjell pak aromë të tyre, pak bimor, pak i fort, pak i vjetër. Pastaj kalon, zëvendësohet nga aroma e kripës së pastër të hapur. Çdo aromë ka jetën e saj të shkurtër. Vjen, qëndron disa frymëmarrje, pastaj largohet. Të kujton të mos u kapet asgjëve, të kujton se gjithçka kalon, të kujton se kjo kalueshmëri nuk është humbje, por liri. Liria e momentit. Ëndrat nuk kanë orë. Ëndrat vinë kur vinë kur trupi është gati.
Vin kur mendja ka lëshuar frenat e saj të fundit. Ti nuk e di nëse po fle apo jo. Kjo paqartësi, kjo gjendje e mesme e begat, është vetë ndërrimi. Aty ku nuk di a je zgjuar, a je fjetur. Aty ku imazhet vijnë pa u thirrur. Aty ku deti mund të bëhet lum. Aty ku rëra mund të bëhet cloud. Aty ku gurashet mund të bëhen yje. Lëre këtë të ndodh. Deti sonte flet gjuhën e ëndrave. Çdo val si faqe e re, çdo val si ftesë tjetër, çdo frymëmarrje jote si udhëtim pak thellë, pak poshtë, pak larg. Imagjino, ose lëre mendjen ta imagjinoj vetë, detin nga lart, si shpend, si mjelm e bardh, si diçka që fluturon lart mbi sipërfaqen e errët, dhe shikon, bregdet të gjatë, gjarpëror, me rënë të bardh dhe ujë të errët blu, me yllëzimet që pasqyrohen mbi sipërfaqen e qetë, me drita të pakta të largëta të shtëpive të bregut, dhe diku atje poshtë, pikë shumë e vogël mbi rër. Arritur atje pa e vënë re, sepse udhëtimi ka qenë kaq i butë, kaq ngadalt, kaq pa ngjarje, vetëm deti dhe rëra, dhe era, dhe yjet, dhe frymëmarrja jote, dhe zëri i valëve. Nën ty, në përrër, në përgurin e thellë të fundit të detit, është shtresa e vjetër e planetit. Miliona vite shtresa mbi shtresë, rëra e lashtë, deti i lashtë, gurin i lashtë. Të gjitha ato vite shtypje kanë bërë diçka shumë të fortë dhe shumë të qëndrueshëm, themeli. Ti jeton mbi themelin e planetit, ti flesh mbi miliona vjet histori të heshtur. Kjo nuk është friksuese, është përkundrazi, tepër qetësuese. Je e mbajtur nga diçka kaq e vjetër dhe kaq e fortë, se asgjë nuk mund ta trazoj, asgjë nuk mund ta thyej, asgjë nuk mund ta lëkund mjaftueshëm. Themeli mban, gjithmonë ka mbajtur, gjithmonë do të mbaj. Lëshohesh më shumë mbi të, shpinat tënde, shpatullat, koka, të gjitha lëshojnë pak nga ai tensioni i fundit të mbetur dhe rrezikohen të zbresin pak, vetëm pak, si uji që gjen nivelin e tij. Zbriti. Era ka ndryshuar sërish, pak më e butë tani, pak si s'ka vend ka fryn, si qetësi ajri. Është ajo qetësi e madhe e mesnatës, kur era e sipërfaqes pushon dhe mbetet vetëm lëvizja e madhe e sistemeve atmosferike lart, shumë lart mbi ne. Qetësi ajri, qetësi toke, qetësi deti, qetësi. Dikur, deri tani nuk e ke dëgjuar, por tani e dëgjon. Është një zog, jo afër, jo i zhurmshëm, por diku midis duneve dhe pemëve, atje ku bregu bëhet tokë dhe toka bëhet pyll i lehtë. Ka një zog nate. Zëri i tij është i veçantë, pak i thellë, pak i rregullt, si thirrje ngadalt dhe ritmike. Nuk di çfarë zogu është, ndoshta bufo, ndoshta ndonjë shpend tjetër i natës, ndoshta thjesht zog i zakonshëm që ka vendosur të flasë sonte nën hën. Nuk ka rëndësi cili është, ka rëndësi thirrja, e ngadalt, e ritmike, pak e trysht pa qenë e dhimbshme, si melodi pa fjalë. Dëgjoje, shoh si bashkohet me valët, val, val, thirrje zogu, val, val, heshtje, val, thirrje zogu. Kompozimi rastësisht, ose jo i rastësisht, kush e di, ndoshta zogu dëgjon detin dhe flet me të, ndoshta deti e dëgjon zogun. Diku afër horizontit, në ato ujëra të errta të mëdha të hapura, ekziston grop oqeanike.
Jo çdo deti ka, por oqeanet e mëdha po. Depresione të thella shumë. Vende ku drita s'ka arritur kurrë. Vende ku presioni është aq i madh se asgjë njerëzore nuk mund të shkojë lehtë. Aty jeton jeta. Edhe aty, edhe në atë errësirë të plotë dhe presion të madh, ka krijesat që kanë gjetur mënyrën. Peshq me dritën e tyre biolumineshente, kafsh transparente si xham, meduza të ngadalta dhe të lekuqitura si ëndra nënujore, krijesat pa emër ende nga shkenca. Kjo botë e thellë, e errët, e pacenueshme, ka bukurinë e vet. Kur imagjinon detin, imagjino jo vetëm sipërfaqen e argjënde nën hën, por edhe thellësinë, të gjitha të hapësirë blu e zezë, të gjitha të ujë të qetë dhe të padisturbueshëm, të gjitha të botë të madhe dhe të heshtur, nën sipërfaqen e lëvizshme. Gjumi është si ajo thellësi. Kur fle thellë, ke zbritur nën sipërfaqen e ndërgjegjes, ke hyrë në hapësirat e qeta të brendshme, ke arritur aty ku nuk arrin dita, ku nuk arrin zhurma, ku nuk arrin shqetësimet. Aty je i qetë si peshqit e thellë, aty je i ngrohtë si uji i thellë, aty je i mbrojtur si ai oqeani pa depërtuar. Shko aty, zbrit ngadalë. Hëna ka lëvizur gjatë këtyre orëve, ka lëvizur në përqellin e natës me qëndrueshmërinë e saj karakteristike, jo shpejt, por konstante, ngjashëm si gjithçka e vërtetë dhe e rëndësishme, ngadalë por pa ndalur. Tani është pak ulur nga kulmi, po e anon pak ndaj horizontit, jo akoma perëndim, jo akoma largim, por lëvizje drejt atij drejtimi. Ka kohë akoma, ka ora koha, por është ndryshe nga kur ka dalë, ka bërë udhëtimin e saj, ka ndriçuar bregun dhe detin dhe rënën dhe trupin tënd shtrirë dhe tani e anon gradualisht drejt fundit të natës. Rrezet e saj mbi ujë janë ndërruar, rruga argjënde ka lëvizur, ka ndryshuar këndin. Tani bie pak nga e djafta, pak si diagonale, por akoma e sheh, ose e imagjinon, sepse syt janë mbyllur, atë rrugë të shkëlqyeshme të hënës mbi sipërfaqen e lëvizshme të ujit, gjithmonë drejt teje. Qepalët janë të rënda, tepër të rënda, nuk ka asnjë. E dëgjon, e merr me vete, e merr thellë brënda, e merr atje ku fjalia shkon, edhe pas fjalëve, atje ku kuptimi bëhet ndjesi, dhe ndjesia bëhet diçka pa emër, diçka e thjesht dhe e vërtet si frymëmarrja, si gjumi, si jeta vet. Ndërmjet një fryme dhe tjetrës, ndërmjet një vale dhe tjetrës, ndërmjet një çasti zgjimi dhe tjetrit, ka rrëshqitja, ajo kalimi pa përqueshëm, nga njëra anë e pragut, tek tjetra, nuk ndihet, nuk mund të ndihet, sepse në atë moment, je tashmë brënda gjumit, tashmë i zhytur, tashmë duke pushuar, por para ati çasti, pikërisht para ti, ndoshta pikërisht tani, është kjo, ngrohtia e rërës, nën shpatulla, era e kripës, të butë, zëri i valëve, rënda e këmbëve, rënda e krahëve, rënda e qepallave, frymëmarrja. Ka orë, ato orë të mesit të natës, kur bota është më e qetë se kur tjetër, kur koha duket se ka ndryshuar natyrën e saj,
nuk rjedh një lloj. Orët e heshtura të natës rjedhin ndryshe, herë shpejt, herë ngadalë, por gjithmonë me atë cilësi të veçantë të erës së ndezur nën hënë. Ti je brenda atyre orëve tani. Trupi fle, ose është shumë afër gjumit, aq afër sa nuk ka dallim. Muskujt janë shlodhur plotësisht. Shpina është e shtrirë. Frymëmarrja ka ritmin e gjumit. Mendja ka lëshuar logjikën e ditës dhe ka hyrë në hapësirat e lira dhe të çuditshme brendshme. Deti nuk e di nëse fle. Deti nuk ka nevojë të di. Deti vazhdon valët e tij. Si gjithmonë, si para jush, si pas jush, si gjatë gjithë natëve të panumërta dhe ditëve të panumërta të ekzistencës së tij të vjetër. Kjo vazhdimse, kjo besueshmëri, deti vazhdon, bota vazhdon, yjet ndriçojnë, hëna udhëton, dhe ti flesh. Ka diçka rrënjëzuese, edhe kur ti pushosh. Erën e natës vetë. Atë aromë specifike të ajrit kur është errësirë e plot, kur temperatura ka zbritur, kur bota ka bërë ndrimin e saj të madh nga ditë në natë dhe ajri ka marrë cilësinë e vet të veçantë, pak të freskët, pak të thellë, pak si ëndra. Të gjitha bashk bëjnë parfumin e kësaj nate bregdetare. Nuk mund ta blesh, nuk mund ta ruash në shishe, nuk mund ta riprodhosh me kurfar mjeti. Ekziston vetëm tani, vetëm këtu, vetëm brenda kësaj fryme. Thithin thellë. Mbaje, lëshoje ngadalë. Ka valë të ndërgjegjes, shkencëtarët i kanë matur, i kanë emërtuar, kanë treguar se si ndryshojnë kur kalojmë nga zgjimi tek gjumi. Kur je plotësisht zgjuar, janë të shpejta dhe të çrregullta, si sipërfaqja e detit me stuhi. Kur relaksohesh, ngadalsohen. Kur flesh lehtë, ngadalsohen edhe më. Kur flesh thellë, bëhen të gjata, të ngadalta, të rregullta, si valë oqeani të hapur, të mëdha dhe të buta. Ti je duke kaluar tani nëpër ato shtresa. Nga sipërfaqja e valëve të shpejta, ke kaluar tashmë. Tani je në ato valë të mesme, të ngadalta, të rehatshme. Pak valë akoma, pak lëkundje, pak. Dhe pastaj, ato valë të gjata dhe të thella të gjumit të vërtet, janë shumë pranë. Mund t'i ndish duke ardhur, si batica e madhe e të arritures, si oqeani i brendshëm duke shtrirë dorën. Çdo frymëmarrje të çon pak thellë në atë drejtim. Deti jashtë vazhdon, nuk ka ndryshuar dhe nuk do të ndryshojë. Do të jetë atje kur të zgjohesh, do të jetë atje nesër mëngjes, kur drita e parë e lindjes ta gjej duke lëkundur në rreze të artë, do të jetë atje pas shumë ditësh, pas stinësh, pas gjithçkaje. Deti është besnik në mënyrën e tij të madhe dhe indiferente dhe të thjeshtë. Kjo besnikëri, kjo qëndrueshmëri e jashtme, lëre të jetë themeli i qetësisë sate sonte. Ndërkohë që ti flesh, deti ruan. Ndërkohë që ti udhëton në përëndra, valit vijojnë. Ndërkohë që trupi yt rindërton dhe shpirti, jo pushimi i grisjes apo i shtrirjes, por pushimi i madh, pushimi i rinovimit, pushimi kur trupi bën punën e tij të heshtur dhe të mrekullueshme të rindërtimit. Qelizat rinovohen, kujtesa konsolidohet, energjia plotësohet, plagët e vogla të ditës shërohen, mishi forcohet, mendja rindërtoi rrjetet e saj.
Ky pushim i madh ndodh tani, ndodh brenda teje, ndërkohë që bota jashtë vazhdon në ritmin e saj. Deti vazhdon, yjet ndriçojnë, hëna udhëton, era lëviz në përbim, guralecët qëndrojnë ku janë, gjithçka në vendin e vet, gjithçka si duhet, ti duke pushuar, deti duke vazhduar. Dhe kështu, pa buj, pa dram, pas një moment të madh, nata ka bërë punën e saj. Ka marrë lodhjen e ditës dhe e ka kthyer në pushim. Ka marrë tension dhe e ka kthyer në lëshim. Ka marrë mendjet e shumta dhe të shpejta dhe i ka kthyer në qetësi. Ka marrë trupin e lodhur dhe e ka shtryer mbi rërën e ngrohtë, nën qiellin e yjeve, pranë detit që thot vetëm bregu i detit natën, vendi vjetër dhe i qetë, vend pa mure dhe pa çati, dhe pas një tjetër veç se hapësirës dhe ujit, dhe rërës dhe qiellit. Vend ku njeriu ka ardhur prej kohësh të lashta për të ndjerë diçka të vërtet, diçka që nuk ka fjalë, diçka që nuk ka emër, diçka si lidhja midis njeriu të vogël dhe botës shumë të madhe. Ti ke qenë sonte pjesë e kësaj tradite të heshtur, ke shtrirë, ke ndjerë, ke dëgjuar, ke lëshuar, ke lejuar detin të flasë gjuhën e tij të vjetër, ke lejuar rërën të mbaj, ke lejuar erën të prek, ke lejuar yjet të ndriçojnë mbi ty. Dhe tani, fle, rëra mban, deti vazhdon. Natën e mirë.